Domate korçe, patate kuksi apo pjeshk nga Berati. Produktet e shportës sonë të përditshme kanë tashmë markat e tyre nga kultivohen. Stina e verës mbush me produkte shqiptare më shumë se çdo periudhë tjetër e vitit tregjet. Pran tregu të fruta perimeve në qytetin e Durrësit dhe më të madhin në qytetin Bregdetar, prodhimet shqiptare zënë gjithë pjesën e mallrave që tregtohen. Kjo periudhë e vitit ka prodhimet më të mira, qoftë perime, por dhe frutat që vijnë nga zonat rurale të qytetit. Kjo stin për shkak të arritjes maksimale të prodhimit mund të konsiderohet si më e favorshme për qytetarët, të cilët mund t'i lejojnë buxhetit të tyre më shumë shpenzime sepse çmimet e mallrave janë më të ulët krahasuar me muajt e tjerë të vitit. Janë të favorshme sepse ne pensionistët mund t'i përballojmë me pak vështirësi, shprehen ata që konsiderohen me të ardhurat më të ulta, mosha e tretë. Në Shqipëri ne pensionistët çike vështirë po e përballojmë. Çmimet janë të kënaqshme. Në ka një zbritje, ka një mundësi që ti marri edhe pensionistë, ti marri edhe ai qytetari i thjesht, edhe ai që është me ekonomi të dobët. Ka dhe nga ta pensionistë që çmimet e kësaj periudhe i shohin si favorite, duke bërë dhe një krahasim me vendin më të ndërtit Italinë, ku shumë pensionistë kanë fëmijët e tyre dhe shpesh i vizitojnë. Më mirë se në Itali. Në Itali janë 30 qëntezë, këtu janë 40 qëntezë. Rushi, dardha, pjeshkët, por dhe moria e perimeve që nga domatet e njohura të korçës, në këtë javë të fundit të muajit gusht, mund t'i gjesh më lirë se në çdo periudhë tjetër të vitit.